Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha me një shënim në rrjetin social Facebook komentoi takimin e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me presidentin serb Aleksandar Vučić për firmosjen e marrëveshjes që stabilizon marrëdhëniet mes dy vendeve. Berisha tregon se arsyeja e vërtet pse Aleksandar Vučić refuzon marrëveshjen me Kosovën është urdhri që ka marrë nga Kremlini për të mos pranuar planin franko-gjerman. A i të regon se dhe marveshje në Franko e Gjermane e trajton si shport në të cilën mund të blej vetëm ato që do a i, në të vërtet, a i nuk firmosi sepse kishte urdhër nga Kremlini të mos firmos planin Franko Gjerman që detyronat të të zbatoj sankcionet e bëjes në i Rusis. A i nuk është dhe që vendi ti të dal nga ombrella ruse dhe të shëndrojt nga Rusi e vogël në Balkan në Serbije e Europiane. Vucis nuk ndjek interesat e kombit serb, por ndjek ato të ultranacionalizmit primitiv konfliktual serb. Berisha shton më tej se me qëndrimin që kam bajtur deri më tani, Aleksandar Vucic të regon se sa jetë në pushtet nuk do të firmos marveshje me Kosovën. Si pas Berishës, Serbia duhet përbalet me pasoja nëse vjojnë të refuzojnë këtë marveshje. Ky qëndrimi zotit Vucic, dëshmo se a i sa të jetë në pushtet nuk do të firmos në njerë marveshje me Kosovën. Marveshje e Kosovë-Serbi është e një rëndësie parsore jo vetëm për dy vendet, por edhe rajonin Madje dhe Europën nda i dhe mendoj se në vend që të quat dhe pranohet si marveshje një dokumenti pa firmosur, pala që refuzon firmen duhet të përbalet me pasojat e paralej nga bëje dhe shëba, për ata që refuzon të afirmosin ata. Lideri historike i Partisë demokratike Sali Berisha shprej se zvaritja e firmosjes së kse marveshje e do tjetë me kostot lartë.